Natyrisht që e kem ngrit me vendosmëri edhe unë edhe Teuta, po ma mirë se sa ne ndoshta student dhe qytetarë të tjerë, çështjen e liberalizimit të vizave. Në Austrinë kemi një vend partner, por për te liberalizimit të vizave, do të shohim se si në të ardhmen ta kemi shtetin austriake edhe sa i takon aplikimit për statusin e kandidatit. Ne kemi nënshkru një marveshje të stabilizim asocimit, po si pas hapsirës kohore parashije që një periud për 3 vite shtë aplikojmë dhe për statusin e kandidatit, dhe se si në të ardhmen po ashtu Austria të ketë një rol edhe ma vendimtar në normalizimin e raporteve në mes të Kosovës dhe Serbisë, që në pikpamjen tonë duhet të nënkupton antarësimin e Kosovës në OKB, njohjen reciproke në mes të dy vendeve, si shtetës sovrane dhe të pavarura, dhe natyrisht edhe një proces të pajtimit në mes të shushrive tona, pas një konflikti një shkullor.